إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، إن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، falënderimit absolut i takon vetëm Allahut të Madhërisëm. Salavatet mbi të dërguarin e Allahut Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij, familjen dhe ata që e pasojnë me të mirë deri ditën e Kiametit. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që Allahu jalla wa ala këtë muaj të shenjtë haram Allahu të bënë bereqet dhe khajr dhe iman dhe udhëzim dhe çlirim për muslimant. Do të flasim dhe do të ndalemi me një hadith të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam që ka të bëjë me ditën e Ashuras, me ditën e 10 të muajit Muharram, i cili është prej muajve të shejt, katër të cilat i ka përmend Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e vet. Për të cilat ka thënë Allahu jalla wa ala: Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra. Fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Numri i muajve kur Allahu i krijoi qiellin dhe tokën në librin e tij janë shkruar 12. Yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Dhe prej tëre katër janë të shejtë. Katër muaj janë të shejt dhe të ndalum, dhe gjinahi dhe krimi edhe zullumi që njeriu e bën në këto katër muaj është më i madh se në muaj tjetër. Këto fjalë zbriti Allahu subhanahu wa taala Muhammedit sallallahu alaihi wasallam për t'i treguar se hana 12 herë sillet rrethokës, po 12 muaj sillet rrethokës gjatë vitit. Për qenë këto datë fillim edhe mbarim për muslimant, ndërsa neve jemi në muajin Muharram, në të cilin muaj është dita Ashura, një prej ditëve më të mëdha në Islam. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka pas dy ngjarje interesante i tregon sallallahu alaihi wasallam me ditën Ashuras. Dita 10 e muajit Muharram, Allahzër, është simbol tek muslimant dhe ka mbetë nga koha Ibrahimi sallallahu aleyhi wasallam, që edhe mushrikët e Mekës e kanë agjerua dit, edhe Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam e ka agjerua dit. Madje kur ka ardhë në Medina aleyhi salatu wasallam, i ka taku jahudët duke e festua dit edhe i ka pyt Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam. Në hadith ka ardhë në Sahih Bukhari se Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam kur ka ardhë në Medina i ka gjetë jahudët e Medinës duke e festuar ditë dhe duke agjerua, dhe i ka pyet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se pse jeni duke e festuar këtë ditë. Ata i thanë, është ditë e mirë, është ditë e vlefshme kjo, nga se është ditë në të cilën Allahu e ka shpëtuar Musën sallallahu alaihi wasallam prej faraonit. Është ditë në të cilën ka shpëtuar Allahu Musën nga faraoni, nga zullumi i faraonit. Atëherë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u tha jehudve të Medinës, atëher, ana haqku minkum bi Musa, unë jam më meritor ndaj Musës se ju. Neve muslimant
jemi më meritor për Musën sallallahu alaihi wasallam se ata të cilët i ndryshon mësimet e Musës alaihi salatu wasallam. Neve muslimant jemi më meritor për mësimet e Isa sallallahu alaihi wasallam dhe për mësimet e Ibrahimit alaihi salatu wasallam, nga se na nuk i kena bërë shirk Allahu subhanahu wa ta'ala, ata i kanë bërë shirk ortak Allahu subhanahu wa ta'ala dhe i kanë ndryshuar mësimet për të cilat mësime kanë ardhur këto pejgamber të Allahut. Atër Muhammedi sallallahu alaihi wasallam u tha muslimanëve me agjeru ditën e 10 të muajit Muharram. Madje vitin që vdesh Muhammedi sallallahu alaihi wasallam u tha muslimanëve, nëse ma mundson Allahu në vitin e ardhshëm me agjerue, do të agjeroj ditën e 9. Nëse Allahu ma mundson mua me agjerue në vitin e ardhshëm ditën e Ashuras, do të agjeroj ditën e 9. Mukhalafatan bi ahli al-kitab, që ti kundërshton itar të librit sallallahu alaihi wasallam. Po bëkën jari vëllazër, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka festuar këtë ditë me agjerim, dhe nga kjo e kuptojna se feja islame, feja islame ka ardh ashtu sikur që ka ardh nga ana Allahu subhanahu wa taala përmes Muhamedit alaihi salatu wasallam dhe përmes vëllezërve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Sikur e kanë festuar të një gjë, ashtu na duhet me festue, duke mos shtue as paksue. Nga se dita e Ashuras është ditë ibadeti, është ditë adhurimi, është ditë caktimi, është ditë kohë dhe vendi ku të dërgumë të Allahut a.s. e pas kanë festu këtë ditë me agjerim, e pas kanë agjeru këtë ditë, dhe të mushrit e Mekës pas kanë bet nga shëriati Ibrahimi sallallahu a.s. për mes Ismailit a.s. E Ismaili a.s. në kom prej Arabëve e kanë festu a ditë me agjerim, ju kanë bet prej shëriati të Ibrahimit sallallahu a.s. me festu a ditë. E pse vëllëzër? Nga se ka të transmetimi në jashtu se Nuhu sallallahu a.s. në kodrën gjudri është ndalë në këtë ditë, dhe ka transmetimet shumë të se Ibrahimi sallallahu alaihi wasallam njashtu ka shpëtu në këtë dit nga prangat e Nëmrudit, nga prangat e mushrikëve politeist, nga prangat e shoqërive të mshefta që janë sot vazhdim i shkollës së Babilonis, që janë vazhdim i shkollës së Faraonit në kohën e sotit, nga prangat e politeistve, adhuruzve të kipave dhe të ndryshëm, nga prangat e adhuruzve të Hanës e të Dielit edhe të lloj-lloj krijesash të Allahut subhanahu wa taala që Allah i ka krijuar, të cilat në mënyrë më moderne në kohën e sotit i afrohen shejtanit për të arritur disa prej kurthave të shejtanit. E Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me këtë hadith o vëllazër dy sende i ka potencuar. Nëse ju e festoni shpëtimin e Musës sallallahu alaihi wasallam, edhe unë e festoj ata. Pra muslimanët o vëllazër, çenka ata të cilët e festojnë ditën e shpëtimit dhe largimit nga prangët e zullumqarëve dhe ajo ditë s'do men se do të vjen, Allah zër. S'ka dyshim se ajo ditë do të vjen, dhe se besimtari duhet të punon për atë ditë, dhe se s'do kohë që besimtari jeton në ka tregunu neve i dërgumi Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i dërgumi i Zotit nga Allahu subhanahu wa ta'ala, alladhi la yantiku anil hawa, i cili nuk fol prej hamendjes, na pas ka tregu sallallahu alaihi wasallam se si duhet besimtari me festue ditën e shpëtimit. Pra se feja islame nuk është feja e cila vetëm merret me sendet tahiretit dhe me sevape, por është ajo feja e cila merret një ashtu me korrën e fitore në tokë, është ajo feja e cila merret një ashtu me suksesin në tokë, është ajo feja e cila i uri ballë dhe bën rezistencë ndaj zullumqarëve sikur faraoni dhe vazhdimi i shkollës së faraonit në kohën e sotit ju bën ballë atyre rikarshi, edhe e feston atë ditë që ka festuar Musa, që ka shpëtuar Musa sallallahu alaihi wasallam. Një ashtu ju tregoi jehudive sallallahu alaihi wasallam në Medinë se ju nuk jeni meritor në krasi me mua, edhe nësë unë jam mrapa juve në mënyrë kronologike me histori mrapa këm ardh, unë e meritoj ma shumë me festu Musën sallallahu alaihi wasallam se ju, unë e meritoj ma shumë Isën alaihi wasallam se ju, unë e meritoj ma shumë Mërjemen alaihi wasallam se ju, unë e meritoj ma shumë Ibrahimin sallallahu wasallam se ju. Se vetë kanë thonë në librin e vetë apo në fejnë e vetë kanë thonë se Ibrahimi është lion, kanë thonë se është jahudia apo krishtar. Bel milleta Ibrahima hanifa, por feja Ibrahimit sallallahu alaihi wasallam është hanifa, është e largume për shirkut. Nuk ka të bëjë feja Ibrahimit sallallahu alaihi wasallam as e Musës alaihi salatu wasallam me adhurimin e Uzairit, as me adhurimin e libeve të shpikura, as me adhurimin e kryqit, as me adhurimin e lloj-lloj zotnave që kanë nxjerr dhe kanë shpik.
të cilat Zoti do t'i pasojë ditën e Kiametit. E Muhamedi sallallahu alaihi wasallam këto me agjerimin me 10-të të muajit Muharram, të këtij muaji të shenjtë, që ka thënë sallallahu alaihi wasallam se agjerimi i muajit Muharram në vlerë vjen më një herë pas muajit Ramazanit. S'ka muaj të vlefshëm te Allahu xhallahu ala dhe nuk ka ndonjë muaj tjetër që ka përkatësuar te Allahu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam vetëm se këtë muaj. Shehri Allahi al-Muharram, muaji Allahut Muharram i ndaluar. Ta rapto vëzër, to katër muaj janë kanë të ndaluar nga se ka pasur vrasje shumë. Ka pasur vrasje të shumta mes vete dhe se Allahu subhanahu wa taala aqarrahum, është pajtuar me ata që kanë qenë në jahiliet prej hyrmetit, prej ndalesës dhe gjunahit i cili është në këto muaj më i madh. Ai ka qenë vëzër, ato janë muajt e Dhulqa'dës, e Dhulhijjes, edhe këti muaj që janë zbashku edhe muaji Rajab. Që është mas gjumëtës edhe mrapa vjen muaj Shaban dhe mrapa vjen normal muaj Ramazan. Këto katër muaj Allahu subhanahu taala i ka dalluar. E në muajin Muharram është kjo dhjetë që Allahu subhanahu taala e paskalon në fenën tonë islame që besimtari me agjeru këtë ditë. Dhe ka thënë Ibn Abbas radhiyallahu anhu se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk është interesu për agjerimin ndonjë ditë tjetër jashtë Ramazanit më shumë se për 10 Muharram, për ditën e Ashuras. Madje sallallahu alaihi wasallam në hadithin tjetër ka thonë: kush prej muslimanëve nuk e ka ditë se nesër është dita e Ashuras dhe e kupton gjatë ditës, lajmëroni musliman, ka thonë, dhe e kupton gjatë ditës ai musliman se është dita e Ashuras dhe nuk ka ngrënë, nuk ka pi, mos të han dhe mos pin deri në akşam. Do mos është ditë e rëndësishme, jo se është obligim. Po është ditë të jetë rëndësishme për të agjëruar muslimtari dhe ka thonë sallallahu alaihi wasallam në hadithin tjetër: ahsebuhu, ka thonë mendoj se jashlin gjunat e vitit kalun krejt. Ahsebuhu, mendoj se jashlin njëri gjunat e vitit kalun krejt. E pse o vëllazër kjo? Pra neve i përmendëm dy sende, ka ma shumë. Janë është të rëndësi se ajo Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka dhonë për parësi një shpëtimit prej kurthës e njerëzve të cilët e luftojnë besimin. Shpëtimit prej kurthës e kokave të zullumqarve. I ka thonë për parësi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me njoftu me ditë se kush janë kriminalt. Sikur që ka thonë Allahu xhalla uala në Kur'an: "Wa litastabina sabilul mujrimin", dhe që të bëhet të qartë rruga e kriminalëve. Kur'ani ka zbritur që të bëhet të qartë rruga e kriminalëve. Dhe të treguam te Allahu alaihi wasallam kanë ardhur për këtë detyrë, më u tregu njerëz të cilat është rruga e kriminalëve. Mrapa me i marr ato njerëz mos mbi bën njerëz të viktima, me tudhim të njerëzit. Kjo është rruga e pejgamberëve të Allahut. Me tudhim të njerëzit, me i marr njerëzit nga ajo e cila është materiale, nga ajo e cila është rrugë e shejtanit, nga ajo e cila është rrugë e tagutit, nga ajo e cila është rrugë e tiranisë dhe zullumit, nga ajo e cila është shtim i të keqës në mënyrë kasete, prej 2 4 8 kështu me radh, në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, sikur që ka marrë Benu Israil, Musa alayhi salatu wasalam, edhe pse prej tyre ka pas shumë njerëz me zemra të smuta. I ka marrë dhe i ka larguar nga faraoni dhe ka shpëtuar. Dhe ka shpëtuar Allahu subhanahu wa taala me mucize. Kjo ka qenë simbol në fejnë Allahu subhanahu wa taala dhe vazhdojnë kjo në fejnë tonë. Dhe kjo është rruga edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo ka në rruga Ibrahimit alaihi sallatu wasallam. Pra kjo paska qenë në fest, të cërën e paskan festu jehudët, edhe paskan fitue, e paskan festue i tartë të gjahiletit, dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam edhe para Ramazanit, para se bëhet fazë Ramazani, e paska agjëruar këtë ditë, dhe kur ka ardhë puna e Ramazanit, është bëhë obligim nga ona Allahu subhanahu wa taala, ata Muhammedi sallallahu alaihi wasallam sahabëve i ka thonë: kush don për juve me agjëruar, leta agjëron, kush don mos agjëron, pra është nafile dita Ashuras. Porse vlera e saj është shumë e madhe, pra simbolika e kësaj kanë vlerë e madhe shumë. Duhet besimtari mi përkujtu ato ditë se si besimtar pas kanë shpëtua. Çfarë përsekutime pas kanë pas? Çfarë thrathia pas kanë pas? Çfarë rrugë pas ka qenë ajo rrugë e besimit? Nuk duhet të kalon ajo vetëm si një roman apo si një dokumentar apo si një film në kokën e besimtarit se pas kanë shpëtu besimtar, pas kanë hek shumë edhe pas ka kaluar. Porse kjo rrugë e besimit që na e besojnë sot, pas ka kaluar mbi kockat e atyre njerëzve. Pas ka kalu mbi hekat e atyre njerëzve, mbi djersën dhe gjakun atyre njerëzve. Pas kan lodh ato njerëz në rrugën e Allahut subhanahu taala për të ardhur ki besim deri te na. Andaj pas ka qenë kjo simbolik në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E dyta ju pas ka treguar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se neve ne më meritor se juve. Jo që i marrin vesh ata. Jo që kanë kuptuar shumë prej asaj. Por se kjo është feja e vërtetë, vëllazër. Duke treguar se feja e pejgamberëve të Allahut nuk ka ndryshuar as pak. Mund ndryshojnë shëriatet, legislatura, mund me ndryshua jo,
nga ana Allahut subhanahu wa taala, i njëjti Allah e ka lejuar një gjë, i njëjti Allah e ka ndaluar një gjë, dhe kjo është vetëm prej Allahut subhanahu wa taala, jo sikur se njerëzit sot i rrasin hunt e veta dhe durt e veta në ato ligjet Allahut subhanahu wa taala. Dhe sallallahu alaihi wasallam paska treguar se kjo fe, e cila është e Musës, është edhe imja. Dhe unë e vazhdim i çasaj. Dhe sa ato janë vëllezër, prej nënave të ndryshme, prej shariateve të ndryshme, ndërsa besimin e kanë të njëjtë pejgambert Allahut. Besimin e kanë të njëjtë të dërguar të Allahut alaihi wasallam, dhe se nëse ata të gjithë pejgambert Allahut kishin anuar pak ka shirku, i kishte marr Allahu subhanahu wa taala me aortën e vet, i kishte marr, u kishte shkatruar Allahu zemrat, i kishte marr Allahu xhellala prej kësaj dhunjoje, por se Allahu xhellala ka garantuar fenë e vet me këto 124,000 pejgambert Allahut që kanë ardhur për të ndryshuar njerëzit nga rruga e shejtanit, nga rruga e kriminalëve në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Fadhaq sallallahu alaihi wasallam, ana haqqu bi Musa minkum. Mum takon më shumë Musa sallallahu alaihi wasallam se ju. Mum takon më shumë Musa sallallahu alaihi wasallam se ju. Madje vëllazër, kur u forcu Islami, kur i pastroi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam punët me jehudët në Medinë, para vdekjes së vet, alaihi sallallahu alaihi wasallam, me hikmetin, me urtësinë që Allahu xhallahu alaihi kishte dhënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, tha nëse Allahu më punson në vitin e ardhshëm me agjërua, do ta bëj ditën e 9 me agjërua. Apo në hadithin tjetër ka ardh, kush prej juve takon ditën e Ashuras, let agjëron një ditë përpara apo një ditë mbrapa. Pse o vëllazër? Ngase muslimani është i obliguar, nëse ka ngjashmëri në veprën e vet me i thartë të librit, me krishterë, me jehud dhe me njerëz të cilët kanë devijuar nga feja e vërtet, e Allahu subhanahu wa taala është i obliguar besimtari edhe në punë tjera dekësore, po qoftë edhe kjo punë sikur që është nafile, në këtë rast nëse e bën ti kundërshton ata, nëse e bën edhe i duket për jashtë se së bashku e festojna, jo, kjo është në kundërshtim me ata që mendojnë njerëzit. Pra me këta e kuptojnë nëse sallallahu alaihi wasallam i paska dhënë rëndësi shumë shpëtimit prej mushrikëve, sikur që ka shpëtuar sallallahu alaihi wasallam vetë nga prangët e mushrikëve alaihi wasallam, me hijretin e vetë që i ka bërë, sikur që ka shpëtuar sallallahu alaihi wasallam luftën e Uhudit prej mushrikëve, sikur që ka shpëtuar sallallahu alaihi wasallam në luftën e Hendekut, sikur që ka shpëtuar sallallahu alaihi wasallam në shumë prej luftave të ndryshme që e kanë vënë, shumë prej komploteve që e kanë vënë brenda dhe jashtë atij sallallahu alaihi wasallam, sikur që kanë ndjek xhamin e munafikave, mesjidën ndiraran wa tafriqan bain almu'minin, xhamin e fitnes në Medinë, ka qall Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka shpëtuar nga i guri që jehudët kanë dashur me i bëhet ta sallallahu alaihi wasallam, dhe nga ajo që e ka helmuar jehudia, ajo grua jehude e ka helmuar shpatullën që ka pas dëshirë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, e ka shpëtuar Allahu subhanahu wa taala Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me shpallje. Këto janë shpëtimet e Allahu xhallahu ala. Wa kana haqqan alaina an nunji mu'minina. Andaj Allahu xhallahu ala ka thonë ne kemi hak, e kemi obligim me shpëtu besimtarët. Kjo është me kusht një njeri me kon besimtar i vërtet. Andaj besimtarët duhet të ndjekin rrugën e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e vdekjes. Jo vetëm disa ditë me qenë rrugën e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, por deri në fund me qenë në Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, me shpresë vëllazër se një ditë për ditë vetëm marrim pim ujë nga dora e tij ndershme sallallahu alaihi wasallam bi abi wa ummi, kurban qofshin nana dhe baba për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. A ditë për ditëve, a ditë do të marrim ujë me pim nga ai sallallahu alaihi wasallam, vetëm të njerëz të cilët janë munduar me ndjekja ta sallallahu alaihi wasallam. Andaj hadithin tjetër ai alaihi wasallam ka thonë, do t'i pasoni umetet tjera popujt tjerë hap pas hapi, edhe nëse futën në birën e hardhucës do të futën edhe ju. E i thanë sahabët el jahudu me nësara, fa në jahudit dhe krishterta, fa sallallahu alaihi wasallam, femenin nasu illa hum, e njerëzit tjerë nuk ka vetëm sa ata janë, e njerëzit tjerë nuk ka vetëm sa ata janë, dhe kjo do të vazhdojnë kështu deri në ditën e kiametit, sikur që fa sallallahu alaihi wasallam do të vjen kiameti wa rumu aktharu nas, e romak do të jenë shumica e njerëzve. Do të vjen kiameti dhe romak do të jenë shumica e njerëzve, dhe ti sheh në kohën e sodit se këto hadithet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me sytë tua se si njerëz i ndjekin, me sytë tua i sheh se si njerëz i ndjekin. Andaj sallallahu alaihi wasallam në punë të ibadetit na paska mësua se si besimtari duhet me i kundërshtue, se si besimtari duhet me i kundërshtue, as mos i pasue në pamjen e jashtme, e mo ku në çështjet e zemrës, e ku mo në çështjen e hasedit dhe zilijes. Sot ti gjejnë zilit të madhe në mesin e muslimanve, cila zili është ndoshta më e madhe ata që e kanë pas jehudët për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. A ban kështu vëllazëra? Ti gjejnë mesin e vëllazërve musliman një urrëti të tillë të madhe, e cila në të cilën nuk ka sura dërzim, as nuk ka kuptim të njëri tjetrit, e cila është më e madhe ndonjëherë se ata çfarë kanë mes vete. A kështu na ka parasit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? A kjo është rruga e tij alaihi wasallam? Nëse në ibadet ovëzë na paska parasit,
me qenë në kujdes, me qenë i alarmu në besimtari që mësë më rarë në ata që farkën ratë të partë, që ka thua vëllëzër në harame, që ka thua në veprat zemrës, që ka thua në dëshira, që ka thua në mendime, e që ka thua në besim, e që ka thua në pajtim, e që ka thua në se takosh në mezlisës bashku në fenë, e cila është ndryshume, a thua valë, sa Allahu subhanu tala paska gira. Ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam hadith se Allahu subhanahu wa taala ka gjerë xhelozi dhe xhelozia e Allahut është në harame. Nëse vëllazër xhelozia e Allahut është në harame, çka thon nëse çka është xhelozia e Allahut, sa është e madhe xhelozia e Allahut dhe hidhrimi i Allahut i madh për njerin i cili në çështën e besimit bën defekte. Jo në haram, në çështën e besimit. E çka thon nëse të shef Allahu subhanahu wa taala zbashku me besimtarët? Çka thon nëse ti e zbashku me shkaun kundra muslimanit? Çka thonë nëse je fetfati për shkavin kundra muslimanit? Andaj i sheft në kohën e sotit disa prej hodolarve të prisht në bot, se kur që është ajdhë lkarni në Arabin Saudite, prej në Twitter hë folë për qështën e misimit dhe armisimit, a edini për shka flasin e vëllëzër ata në kohën kur muslimant në dunja vritën përmes aeroplanve, përmes tomahawkave, përmes bombave të cilët e bëjnë vrimat ka 60 metrë në tokë, përmes armatimeve të ndaluara sipas konventeve të Gjenevës, edhe kështu me radhë, përmes bombave kasete, përmes bombave fosforike dhe të tjera. Në këtë kohë që vritën muslimanë në ndonjë kamos, ai u lan dhe beron, misimin dhe armicimin sipas ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e për shkuin çka? Thot ai takon një besimtarit me çën me një ekip të çafirave që e mund ekipin e besimtarëve vetëm sa është tifozi ekipit të besimtarëve. Çka? Pas ka me puna e misimit dhe armicimit të kohën e sotit. A kjo pas ka çën ajo që e pas ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith? Jo, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, pas ka përmend këta në borët e njeriut, në vrimat e njeriut, në zemrën e njeriut, në mishin e njeriut. Këto janë ato senet të cilat e bëjnë besimtarin me ditë atë ditë që ka shpëtu Musa sallallahu alaihi wasallam. Allahu xhallahu ala se ka shpëtu Musa sallallahu alaihi wasallam duke qenë ai zbashku me faraonin. S'ka mundësi besimtari me qenë zbashku me ata. E s'ka mundësi besimtari zbashku me kon me Nemrudin. S'ka mundësi besimtari me qenë me këtë sulalën, me këto pas arsit të cilat mundohen sot fenë Nemrudit me ngjallë. Me konë me ata zbashku në fetva, me konë zbashku me ata në mëxhlis, me konë zbashku me ata në mendime, me konë zbashku me gëzimin e tyre, me konë zbashku me mërzin e muslimanve që ju ndodhë. Në këtë rast, ata gëzohen kur mërzit e në muslimant, edhe këta, të këta njerëzin e kohën e sotit pas ka mbet puna e misimit dhe armicimit e puna e ekipave në futbol. A pas ka mrije puna e misimit dhe armicimit në fenë islame në punën e futbolit? A pas ka mri në këtë dërejgje edhe lije që është e fesë Allahu Gjellewala, edhe haron ato fmi, edhe ato gra, edhe ato pleq, edhe ato civil të muslimanve, a haron ato masakrat të mëdhoj e të muslimanve? Po spaku besimtari kanë, edhe spaku besimtari që ndur të veta, edhe spaku e thot fjallën e vërtet. Andaj sallallahu alaihi wasallam në pas ka të regu o vëllëzër se Hamza radiallahu an zbashku me njanin prej djetarve kanaj cili e folkat vërtetën i apre të kokën ai zullumqari që në kone sotit se karat në fakë bi prej dikosh atë kokë, edhe pse ka në këtë umet njerëzit të këtil. Andaj sallallahu alaihi wasallam vëllëzër e pas ka festuat dit dhe ju pas ka të regu se mund të konë mas shumë të kjo, dhe ju pas ka të regu muslimanve se si duhet besimtari me qenë uela dhe bera, dhe sallallahu alaihi wasallam i pas ka vënë dosjen alayhi salatu wasalam duke e lanë këtë çështën e ditës së 9 më vonë me shpresë që mos udhëzohen i thatë librit. Kuptoni vëllazër ta. Edhe hikmet ka përdorur sallallahu alaihi wasalam. Në fund e pas ka lanë. Ai në Medinë ka ardhur herët. Dikun mas 8 vite dhe ka thonë këtë hadith në fund para se më vdek, në vitin e fundit para vdekjes. Sallallahu alaihi wasalam ka thonë në vitin e ardhshëm kur ka pasur sallallahu alaihi wasalam se nuk udhëzohen i thatë librit ta. Dhe sa ato janë inatçor të mëdhoj. Sallallahu alaihi wasallam. Sikur që në fillim edhe punën e kiblës e ka marrë 18 muaj alaihi salatu wasallam, ka Jerusalemi, ka Beitul Maqdis, kiblia e parë muslimanëve vallahi shlirovt nga dorët e jehudëve. Po ashtu sallallahu alaihi wasallam edhe ditën e Ashuras e ka festuar alaihi salatu wasallam dhe nuk i ka kundërshtuar dinë se ka ardhur ajo ditë kur sallallahu alaihi wasallam para vdekjes e ka thënë po sunë kamri alaihi salatu wasallam, në vitin e ardhshëm ka thënë alaihi salatu wasallam kam agjëruar ditën e 9. Apo ka thënë ditën tjetër, do ta agjëroni një ditë përpara apo një ditë mbrapa, që me i kondështu i thate libit, mësë me konë sikur ata që e bëjtë. Nga se këtë janë simbolikat më dojë, vëllazër, nuk është pak kjo. Kjo simbolizon shumë. Nga se feja e Allahu subhanu wa ta'la është ajo e cila mas shumë të luftohet për i shejtanit dhe të devijohet për të këtë njerëzit. Dhe nuk dali në brinat, asë nuk ndryshon gjyren, asë në salitetin. Mbet i njëti, prapë, parë se ndryshojnë shumë prej seneve, e lusim Allahu subhanu wa ta'la që Allahu gjelarat në nërgjall dheve me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam.
që Allahu subhanahu wa taala kish pranu veprat. Elusim Allahu subhanahu wa taala që Allahu xhelalu te shpëton besimtar kudo që të hekin. Elusim Allahu subhanahu wa taala që Allahu të ndihmon musliman në Siri. Të ndihmon musliman në Irak. Të ndihmon musliman në Iran. Të ndihmon musliman në Turqi. Të ndihmon musliman në Palestinë. Të ndihmon musliman në Egjipt. Të ndihmon musliman në Pakistan. Të ndihmon Allahu xhelalu te musliman në Kashmir. Të ndihmon Allahu xhelalu te musliman në Myanmar. Të ndihmon Allahu xhelalu te musliman në Afrikën Qendrore. Dhe kudo që thuhet se Allahu akbar, Allahu xhelalu te ndihmon. Elusim Allahu subhanahu wa taala që Allahu xhelalu na shpërblej me xhenetul firdaus el aala. Me pejgamberin mëshirë dhe me yesemir. Na ruan Allahu nga zjarmi i xhehenemit. Dhe yuzon Allahu xhelalu ala zemrat. Të rinin islam Allahu të uzon. Të smurt e muslimanëve Allahu të shëron. O sallallahu ala nabina Muhammed.